chiar de cămin. Apo pak një sekund, kaloni pak. Shpirti të me hapesh një verore për çajitin? Po. Ne, në ndimon ti me kryeministin të vëmë një verore? Ja, ndimon ne. Perfekt, ajtë se ne i vëmë rrugës.
që ta maj këtu, ta nëse në qmenë, të për.
Dorești apă? Ok. Përshëndetje të gjithëve. Dëshiroj t'ju uroj mirëseardhjen gjithë banorët e Tiranës edhe të gjithë të ftuarit sot. Dëshiroj t'ju uroj gjithashtu gëzuar ditën e verës dhe shumë mbarësi të gjithë tregtarëve dhe të gjithë bizneseve që sot janë pjesë inaugurimit të këtij investimi kaq të madh. Realisht jam shumë e përfshirë në këtë projekt dhe jam shumë emocionuar. Emocioni ka filluar që mbrëm kur ishim duke bërë përgatitjet. Është shumë emocionuese që pas një viti, një investim kaq i madh dhe jo vetëm në infrastrukturë, që ishte shumë i nevojshëm për qytetin e Tiranës dhe për pazarin e ri të Tiranës, por është një investim mbi të gjitha social dhe ekonomik. Dhe realisht kjo është një ndër vlerat më të mëdha që i shtohet i qytetit. Jemi në një hapësirë që është fleksibël, është ndër të parat në qytetin e Tiranës që po realizohet. Fleksibël do thotë, kemi një markat që mund të mbyllet dhe mund të shndërrohet në një pjesë publike. Kemi një sheshe rekreativ që mund të shndërrohet. Ky fleksibilitet na sjell që kjo zonë të shndërrohet her pas here dhe kjo është një gjë që i mungon prej vitesh qytetit, pazarit të ri dhe jam shumë e lumtur që të gjithë njerëzit që kanë punuar mbi këtë dhe janë pjesë e këtij projekti të sjellin sot dhe të jenë pjesë në inaugurimin e pazarit të ri. Unë ndoshta do doja që të ftoja këtu dhe partnerët tanë më të ngushtë që janë Fondi Amerikanu Shqiptar i Zhvillimit. Do doja të ftoja zotin Martin Mata dhe ndoshta ai mund të flasë edhe pak më shumë mbi gjërat pozitive të këtij projekti. Faleminderit. Mirë mëgjes e gjithë dhe gëzuar ditën e verës. Ka shumë për të thënë sot në fakt, po gjithë kjo që shofim prapa është një nga ato punë që fletë më shumë sësa një mi fjalë. Fondacioni Shqiptarë Amerikanë e Zhvillimit ka përfaqësuar një model i cili është sot i përhapur në gjitha vendet më të zhvilluara perëndimore. Që nga Shtetet e Bashkuara, në Gjermani, në Britaninë e Madhe, i ashtu quajturi zonat e përmirësuara të biznesit, ose në anglisht bits and tits, është një model i cili ka justifikuar edhe më së miri origjinën e lekëve tona, të ardhur nga qeveria amerikane, dhe detyrimin tonë të madh për t'i shërbyer të gjithë njerëzve, në mënyrë më të mirë dhe më të qëndrueshme. Kur i kemi vënë syrit pazarit të ri të Tiranës para 5 vjetësh, ai ishte projekti i radhës i cili do të pasonte atë që kemi bërë në Shkodër, në Berat, në Kruj, në Korç, në Gjirokastër tashmë. Jemi gati për të filluar Vlorën së shpejti. Skeptikët dhe dyshusit, sepse ja vlente të ndërhyje në një shesh si pazari i ri, ishin të shumët. Ajo që ka ndodhi në këto vite, ja vlente të ndajet me ju sot. Pazari i ri Tiranës përveç që i ka marrë një investim jo të pakët nga ana e fondacionit, rreth 3 milion dolar, u bë vend takimi i të djeshmes me modernen. U bë vend takimi i disa prej mendjeve më krijuese dhe më talentuara të arkitekturës, të cilët të drejtuar me shumë pasion nga Albani, nga Andi, nga Olsi, kanë dhënë këtë kryevepër që shihni prapa, e cila duhet thënë që edhe sot që flasim ka filluar të zëjë vend dhe të kërkohet në disa prej katalogjeve më të njohura europiane mbi tregjet. U bë një vend takimi ku një punë jashtëzakonshme, unë nuk ju a them dot se çfarë pune është bërë ndërtimore, e drejtuar me një pasion dhe kujdes të jashtëzakonshëm nga Plumbi, nga Ariani, nga Lavdoshi, qindra punëtorë që i shihni dhe nuk i shihni, që kanë bërë të mundur që të shikoni disa nga pllakat, disa nga strukturat metalike, çelike dhe të xhamit më cilësore që ka Europa. U bë një vend takimi, do thoja, ku dy ekipe të vogla, dy ekipe të cilat nuk kanë shumë njerëz, por midis Evës, Ilirianit, Ridvanit, Jonit, Nevinit, Skerdit, do ishte e vështirë të dalloje që kush i përkiste fondacionit dhe kush i përkiste bashkisë Tiranës. Besoj nuk egzageroj fare në emër të gjithëve juve, që ti them një falemnderit veçantë kryetarit bashkisë, Erion je i veçantë në mënyrën se si frymëzon dhe në mënyrën se si zgjidh problemet shumë dha që dalin, dhe i vetëmi premtim që kemi në emër të fondacionit është që ky është vetëm fillimi.
është vetëm fillimi sepse ftesa jon në emër të fondacionit është që nesër, dhe jo në mënyrë figurative, por nesër, secili prej jush këtu, që ka ide, që ka ëndra, që ka shpresë, që ka plane, është i mirëpritur të trokas në dyert tona, sepse kemi mundësi ta ndihmojmë financiarisht, kemi mundësi të japim grante, kemi mundësi të ndërtojmë një plan menaxhimi nga më modernet që ka parë Tirana ndonjëherë për zona të tilla. E fundit, por jo për nga rëndësia, unë do doja ta mbyllje duke i shprehur një falënderim të madh qeverisë kryeministrit Rama, i cili ka mbështetur personalisht dhe nëpërmjet ministrave të tij me zotin zëvendës kryeministër, me ministrin Gjermeni, me ministrin Ekonomi, me ministrin Kumbaro, kemi bërë të mundur që me struktura ligjore, infrastrukturore dhe financiare të bëjmë të mundur një model të qëndrueshëm, të cilin pa kush ka rëndësi se kush do vinë nesër në pushtet, do ta gëzojmë brezat që vinë. Për ta mbyllur, ta gëzojmë pazarin e ri të Tiranës ose siç ne shprehemi ndryshe në fondacion, vendin ku gjithkush ndihet nga pak pronar i një pjese dhe askush nuk e zotëron dot të gjithin. Gëzuar. Shumë faleminderit Martin. Do doja të jepja fjalën kryetarit të Bashkisë Tiranës, zotit Arion Veliaj. Mirë, shumë faleminderit gjithë dhe gëzuar ditë në verës. Shpresoj se cili ka vënë një verore në dorë. Unë besoj gjithë kemi nevojë për një verore në zemër, për një verore në kokë, edhe për ta bërë verë edhe mendjen tonë, edhe qytetin tonë, sepse me punë, si që të regoj këj projekt, asgjë nuk është e pamundur. Martini e tha me drejtë, kur filluam këto operacion në 2015-ën, një muaj pasi ne kishim marrë administrimin e bashkisë, se ishim zgjuar nga i gjumi, edhe kishim futur marshin e pestë, mendonim që ishte e pamundur. Si ka mundësi që në një vend ku pushteti lokal dhe pushteti vendor nuk i hapin rrugë njëri tjetrit dhe nuk bashkëpunojnë? Në një vend ku tregtarët nuk bashkëpunojnë, në një vend ku pronarët nuk bashkëpunojnë, në një vend ku ka konflikt edhe mes banorëve, kush i pikon çarçafi kujt, kush i hap rrugë parkingut kujt? Si ka mundësi në një vend me 500 yçkla ne të arrinim një histori suksesi? Ja ku jemi sot, ja dolëm, bravo ju qoftë gjithëve. Dhe nëse ka një simbolik të madhe ky pazar i ri, ka të bëjë me dy gjëra të rëndësishme, për cilat ne flasim pak sot në Shqipëri. Ka të bëjë me punën, edhe me besimin tek puna si një vlerë, jo si një vlerë vetëm për të shqyer familjen, po si një vlerë ku ne si shqiptar besojmë, dhe e dyta tek bashkimi, tek bashkëpunimi, tek lidhja e duarve me njëri tjetrin për të arritur gjëra që veç e veç nuk i bëjmë dot, por gjithë bashk mund t'ja dalim si që dolëm tek pazari i ri. Unë po bëja pak shaka me kryeministrin kur po vinim, se i thash, unë jam ai i fiqve, kështu që mua më takon që të vi dhe vëndi fiqve. Po për tej ndjesisë që unë kam, dje takova disa djemë këtu, kur erdhëm për inspektimin e fundit me Arp Mazniku në orën 2 natës, takova disa nga çunat e familjet ndaja të Tiranës, të Stërmazve, të Kërçikve, të Mulletve, të Vorpsve, e që thanë, tani mërë vla mund të quhet pazar i ri, se deri dje emrin e kishte pazar i ri, po që ngonë e zogut nuk ishte prek me dorë. Ndaj dhe më vjen mirë që në fakt ky simbol i punës dhe i bashkimit mishërohet në këtë projekt. Sigurisht që trimi mirë me shok shumë vlen sidomos për raste të tilla. Ndaj dhe duat falenderoj shumë Martinin, Sandrin dhe gjithë kolegët e fondit shqiptaro amerikan që ishin bashkëpunëtor, po deri në sekondën e fundit, supervizor, teknik, negociator dhe një nga frymëzimet kryesor për këtë projekt. Ju falenderoj shumë, shpresoj që janë qënë qindarka dhe parat më të shpenzuara mirë. Si që tha Martini, një gazetar sot më gjesta, po ndihesh mirë tani që mbaroj kjo, zë gjumi natën, thash nuk më zë gjumi natën, thash se me Martini kemi filluar projektin ton të dytë. Mund të them ku do jetë? Mbas Ministrisë Arsimit, rruga Konturani, dhe gjitha i trekënç aty që ka disa nga shtëpitë karakteristike, do tjetë zona e dytë ku ne do të fillojmë bashkëpunimin, e do të kemi gjithashtu një vatër tjetër, që është më afër njësive të tjera Tiranës, kryesisht njësisë 10, pranë rrugës Kavajës edhe midis rrugës Kavajës dhe rrugës së Durësit, me zipres që në një kohë rekord, si që punuam këtu, me sprint, me marshin e 5, ne të vazhdojmë dhe atje. Në fakt, sot,
Sot në mëngjes u zgjova me një surprizë shumë të bukur. Revista më prestigjioze në botë, që quhet The Economist, kishte hapur sot edicionin e vetë mëngjesit, duke folur për një Shqipëri dhe për një Tiranë e cila po ndryshon. Dhe artikulli quhet Tirana po fluturon lart. Në fakt, kur Edi Rama filloi transformimin e Tiranës, edhe shumë prej këtyre projekteve që i ngjajnë transformimit të parë të Tiranës, unë nuk isha në Shqipëri. Edhe në fakt jehonën me çfarë po ndodhte në Tiranë, atëherë s'kishte shumë edhe në vitin 2000, 2001, 2002, s'kishte shumë edhe Facebook edhe rrjetet sociale aq shumë, edhe jehonën e Tiranës e merja nga çfarë thoshte shtypi huaj. Dhe sigurisht pavarësisht sherrëve brenda nesh, dikujt i pëlqejnë ngjyrat, dikujt si pëlqejnë, dikujt i pëlqen transformimi, dikujt i prish pak punë sa mbaron tollovia ndërtimeve, po në fund fare të ishe student jashtë Shqipërisë. Edhe të lexoje se si mediat e huaja flisnin me kaq shumë konsiderat për Tiranën, për transformimin, për ngjyrën, për mënyrën se si Edi po ngjallte shpresë, ishte gjëja që më bënte më shumë krenar dhe që më ngjallte mua shpresë kthesha në Shqipëri të kontriboja. E kur u zgjova sot mëngjes edhe pash që revista më prestigjioze në botë e hapte edicionin e mëngjesit duke thënë Tirana po fluturon lart, thash minimalisht sot mbritëm në një kohë ku Tirana po shihet nga jashtë ashtu siç po shihej në kohën e Edi Ramës dhe mënyrën se si ai transformoi Tiranën, edhe sot po transformon Shqipërinë. Miqtë mi, shkrimi në fakt nuk mbaronte më aq. Shkrimi i Economist thoshte që siç ka një Tiranë, edhe një Shqipëri të punës, edhe një Shqipëri që beson në ndryshimi, ka edhe një Shqipëri tjetër. Dhe autori i referoi Shqipërisë së re dhe Shqipërisë së vjetër. Dhe kur i referoi Shqipërisë së vjetër i thoshte Shqipëria e vjetër ndërkohë që Tirana po ndryshon dhe Shqipëria e punës po ecë përpara, po mundohet të bllokojë gjithçka. Po mundohet rrim bulevard, mos votoj reforma, gjëra shumë të rëndësishme. Ndaj le të mos harrojmë që kemi dy Shqipëri sot. Një Shqipëri që beson te puna, beson te bashkimi, po ka edhe një Shqipëri që beson ke gjumi, edhe tek përçarja. Unë besoj që dalja këtu sot dëshmon që Shqipëria e punës edhe Shqipëria e bashkimit është Shqipëria që sjell ndryshim. Është Shqipëria që sjell ndryshim. Komplet për rastësi, edhe Martini dhe Sandri janë dëshmitar, komplet për rastësi, edhe sfondi klasik, edhe ndoshta fotoja më ose peizazhi më i fotografuar i pazarit, i ngjan një çadre. Kjo është gjithashtu një çadër. Po është një çadër e punës. Nga sot fillojnë punë 1007 veta në 308 biznese të pazarit të ri. Dhe ne besojmë te një çadër edhe te një streh e punës. Ndaj dhe miqtë mi, kemi humbur shumë kohë me tollovi, shumë kohë me sherrë, shumë kohë me fjalë. Ka ardhur koha të përveshim mëngët, ta çojmë Tiranën më lart, ta çojmë Shqipërinë më lart me njerëzit e punës dhe me njerëzit e bashkimit. Martin dhe Sandri, ju falenderoj, po edhe ju, trimi mirë me shok shumë, keni pasur njerëz fantastik në stafin tuaj. Nuk e di, a është Olti arkitekti këtu, Olti Dervishi, në fakt, që ka qenë me ne që nga fillimi, edhe që bashkë me mua është bërë ferë këtu derisa kemi ecë për para, do të kemi edhe certifikata, po thjesht po ju përmend emrat për t'ju falenderuar, meriton një super falenderim bashkë me Etlevën, është Etleva këtu? Etleva është një super vajzë, kryë inxhinierja e ADF-s që ka ndjekur punimet, Etleva t'jam shumë mirënjohës, e vlerësoj shumë kontributin tënd. Olci është këtu, arkitekti i famshëm. Olci ka qenë me mua deri në 2 të mëngjesit, nuk e di kur fjeti. Unë e lash këtu, me sa duket ke vajtë shtëpi sa të ndroshe. Të falenderoj shumë për përkushtimin tënd dhe mënyrën se si i ke qëndruar çdo detaj deri në fund. Dua të falenderoj shumë nga kompania që ka punuar këtu, jo pronarin, se pronari e ka për detyrë, po Xhemalin dhe Arianin nga Salillari janë këtu. Ju falenderoj shumë. E vlerësoj jashtë masë kontributin edhe gjithë stafin që deri në minutë fundit ka qenë duke pastruar. Dua të falenderoj në fakt tre kolegët bashkisë, Netri Lindjes, Edi Rama e ka thënë më shpesh se unë, besojmë që gratë shqiptare janë fantastike dhe të jashtëzakonshme, edhe dua që të përmend tre zonja që bën zap qindra burra që punuan këtu, duke filluar nga Nevin është këtu, Nevin dil pak përpara të shohim gjithë. Duket e vogël si mickojnë, por nuk e keni idenë se sa e aftë është, sa shije ka dhe sa e përkushtuar dhe dinjitoze është në mënyrën se si beson tek cilësia e punës publike, të bashkisë edhe gjithë investimit që është bërë këtu. Dua të falenderoj shumë Ilda, është Ilda Qazimllari këtu? Ku është Ilda? Ilda është atje. Ilda është kryeinxhiniere jonë e punëve publike.
shumë prej kompanive që punojnë në Tiranë thonë kur do ikë ajo gjatë nga bashkia, i bërë terror i kompanive, është e vetmja mënyrë se si ne garantojmë cilësi në Tiranë, ku një zonjë shkon dhe kontrollon çdo punë. Ilda njëkohësisht është duke u marrë me disa shkolla që po ndjek ndërtimin, me kopshtet, me çerdhet, edhe ka arritur që edhe pse sapo është bërë me një bep të vogël, na ka dhuruar një punë cilësore fantastike, siç i bën gjërat ajo. Dhe e fundit, një zonjë tjetër që ka një sfidë shumë të vështirë, në fakt sfida e saj më e madhe fillon sot, është këtu Julia Sinani. Po, Julia është ajo që do të administrojë tregun, edhe që ka punën e vështirë të negociatave non-stop. Tani kini parasysh, në të gjithë këtë kompleks janë 308 biznese. Mesatarisht ne kemi nga 3-4 të punësuar për secilin biznes, por kjo është mesatare. Tezgat kanë vetëm një të punësuar, ndërkohë restorantet mëdha, ju përshëndes ylli, një nga kampionët tanë të edhe pioner i investimeve këtu, i qëndron fortifikimit vet atje. Në fillim me yllin e filluam me debat madh. Edhe ylli tha, nuk a lind ende ai burrë nxjerri mua nga ajo tezga ime. E kishte një tezgë vogël, shiste peshk. Ju hapën syt dhe përfundoi nga tezga tek vila me kredi të madhe në bank, po duke qenë se diem the ke shërbyer 600 vakte, them që janë rrugë të mbarë edhe për atë investim. Do t'i bosh 1000 vakte. Shumë faleminderit. Në fund fare, një mesazh që ka të bëjë me mënyrën se si funksionon ekonomia lokale. Secili prej jush atje ku është ulur, ose ka marrë, ose do të marrë një trust me logon e re të pazarit ri. Do doja shumë, si një mënyrë për të mbajtur në punë këta 1700-1800 veta që kanë filluar punë sot, në gjitha këto biznese dhe në gjitha këto supermarje, është shumë e rëndësishme të kontribuojmë në ekonominë vendase duke bler produkte lokale. Çdo produkt lokal që blen është në fakt një kontribut në pagën e një tjetër shqiptari të mirë që ose e ka peshkun, ose punon në industrinë blektorale, ose e prodhon djathin, ose është artizan, ose shërben në të gjitha njësitë e shërbimit, është një mënyrë se si sot shpreha osa mirë me qenë shqiptar, përkthehet duke i mbajtur parat në ekonominë vendase, duke bler produkte lokale dhe duke siguruar që çdo kontribut në çdo blerje përkthehet në më shumë të ardhurat dhe në më shumë punësinë për familjet tona. A mund ta shoh me një ngritje duarve sa për jush do konsumojnë produkte lokale këtë vit duke kontribuar që pazari i ri të lulëzoj gjithë. Ju falenderoj shumë edhe me zi presë që ne ta kthejmë këtë në një histori suksesi, duke filluar nga nesër ku sot vetëm i kemi ndarë tezgat, por nesër do të filloj prodhimi, nesër do të filloj konsumimi dhe shitja edhe aktiviteti normal në këtë hapsirë. Në fund fare, dua të pranoj diçka që besoj është e vërtet, por në njëherë ne shqiptarët i mendojmë gjërat e mira, por dhe duhet i themi. Besoj që ka pasur një njerëz që ka frymzuar në mënyrë të jashtëzakonshme gjithë të transformim. Edhe sigurisht se cili prej nesh që punon në ekipin e ti, mundohet të i referohet histori suksesi transformimi Tiranës si një mënyrë për të quar pak më te, për të quar pak më lartë, për të bërë pak më cilësore, të gjithë atë shembull, atë etalon që u vendos kur Edi Rama ishte kryetar i bashkisë Tiranës. Nikon Korç, Milva me gjithë fuqizimin ekonomisë, Tina me gjithë projektet e zhvillimit urban, në fakt jemi të gjithë pjesëtarë të ekipit e Edi Ramës. Samiri është këtu me ne sot, meriton një super duart rokitje për shërbimin e tij dhe kontributin fantastik, fantastik në këtë skuadër, dhe të gjithë ne jemi shumë krenarë që kemi një lider, një kapiten, një drejtus të përkushtuar. Një zot e di se si e gjen kohën të merret edhe me Tamarën në Vermosh, të merren dhe me Rilindën Urbane në Konispol, të jetë sot në Tiranë, po edhe në Elbasan. Edi, ne jemi shumë mirënjohës për kontributin, ne jemi shumë mirënjohës për gjithë pasionin me cilën ke injektuar në skuadrën tënde, edhe unë si kryetari i Bashkisë Tiranës ndihemi privilegjuar. Më duket sikur Tirana e ka një kryetar bashkie të dytë, edhe dy duar gjithmonë bëjnë më shumë. Të falenderoj shumë për kontributin. Duhet të pranojmë që ne kemi pasur një kontribut të trefisht nga qeveria shqiptare, nga Bashkia e Tiranës, që ju bashkua financimin të ADF-s. Dhe zonja e zotrinj, dua të ftoj ish kryetarin e bashkisë, njeriun që ka frymzuar ndryshimin në Tiranë, kryeministrin e tanishëm edhe 18 qershorit të Shqipërisë, zotin Edi Rama. Shumë faleminderit.
duke menduar për ditën e sotme, po lexoja disa gjëra për Tiranën e Vjetër dhe gjeta një përshkrim që i bënde një gazetë në vitin 1900 ca kësaj zone. Dhe thoshte, nëse bën një xhiro nga këto anë, e sigurt që çerpikët e tu do të mbulohen me plurë. Imagjinoni çai ndodh djathit dhe gjizës. Dhe më pas po ky vëzhgim bëj për pazarin e ri edhe në një përditshme shqiptare të vitit 2014. Pra, vetëm 2 vjet më parë, këtu ishim akoma 100 vjet më parë. Me zonë ku secili përpiqej të mbijetonte në tezgën e vetë, i rrethuar nga pluri, duke ecur për mbi pusedat hapura, duke përballuar baltën, mizat, insektet dhe brylat e njëri tjetrit. Dhe vetëm sot mund të shikojmë këtu se çfarë fuqie ka vota, çfarë fuqie ka pjesëmarrja e të gjithëve në procesin e qeverisjes së komunitetit, duke bërë zgjedhjen e dur. Parafiduroni si do ishte sot këtu, sikur në vitin 2015 Bashkia e Tiranës mos ishte kthyer nga një konvikt me një dhomë të madhe gjumi ku gërhiste kryetari i bashkisë në një shtëpi të përbashkët të komunitetit ku mendohet ditë natë për njerëzit, për zonat, për familjet, për fëmijët, për të moshuarit dhe ku ditë natë bëhen projektet e transformimit madh që ka rifilluar. Ju e dëgjoni shpesh dhe e thoni shpesh që sa e lodhshme, sa e mërzitshme, sa stresuese dhe sa e pist është politika. Dhe prijeni shpesh të besoni se jo vetëm nuk ja vlen merresh me politik, po nuk ja vlen as ti ndjesh erën. E jo më pastaj të shkosh edhe të votosh se të gjithë janë njësoj. Po si që nga të gjithë njësoj? Si është njësoj kjo çadër këtu me çadrën atje? Si janë njësoj? Ata njerëz zakonshëm që janë këtu tani brenda dhe që sot fillojnë punë për të ushqyer me punën e tyre të ndershme në kushte fantastike familjet e tyre, dhe ata tjerët që janë disa qindra metra larg dhe ju thonë të papunëve, hajde në mblidhuri me ne që të mbajmë në punë gjykatësit dhe prokurorët e korruptuar. Gjykatësit e prokurorët e korruptuar që ja kanë nxirë jetën këtij vendi shumë më tepër se sa politikanët. Dhe që kanë përfituar nga politikanët e korruptuar për të ndërtuar një pushtet i cili nuk është pushteti që shihni çdo ditë në televizor. Nuk është pushteti që shihni çdo ditë nëpër studio televizive nëpër debate. Nuk është pushteti për cilin flasin ata që mblidhen aty çdo natë si fallxore dhe bëjnë analistin dhe bëjnë opinionistin, por është pushteti që e ka marrë zvarr këtë popull dhe e ka bërë drejtsinë pazarin e vjetër ku drejtësia nuk jepet sipas nevojës, po shitet e blihet
si peshku, si domatet, si patatet, si rushi, si qepa dhe si gjithçka tjetër që këtu tregtohet. Prandaj dashur miq, unë nuk dua sot të marr kohën që i takon kryetarit të bashkisë, sepse ky projekt është një projekt i udhëhequr me frymëzim, me vendosmëri dhe mbi të gjitha me një vullnet të jashtëzakonshëm prej tij në radhë parë, se unë e di shumë mirë ç'a do të thotë të prishësh gjëra të vjetra për ndërtuar gjëra të reja. Dhe sa e vështirë është në fillim për njerëzit që të bëhen pjesë e një projekti që në fund ditës është për ta. Por dua ta mbyll duke ju thënë shumë shkurtimisht dhe shumë qartësisht që gjithë duhet ta kuptojnë sot se janë ata njerëzit e zakonshëm që thjesht dhe vetëm me pjesëmarrjen e tyre dhe me votën e tyre kanë vendosur që ky projekt të realizohet kështu si u realizua. Nëse njerëzit do të kishin vendosur ndryshe, ne nuk do ishim këtu sot dhe ditën e verës në këtë pazar do e festonin mizat, mushkonjat dhe insektet e tjera me njerëzit që do kalonin mes gropave e që do përballonin plurin, e zhurmën, e rrëmujën për të marrë diçka apo për të shitur diçka. Ky është ndryshimi i madh mes nesh dhe atyre që qëndrojnë atje në mes bulevardit dhe vazhdojnë marrin rroga nga parat tuaja, nga parat e taksave tuaja. Ndërkohë që këta njerëz që fillojnë punën këtu sot do të marrin rroga nga puna e tyre dhe do të paguajnë taksa për të vazhduar në pjesë të tjera të Tiranës, për të vazhduar më tutje me projektet tona. E kështu siç është ky pazar, kaq i bukur dhe me një atmosferë kaq të gëzueshme, ju siguroj do të jenë edhe 20 shkollat e reja që ne do të ndërtojmë së bashku me Bashkinë e Tiranës. 20 shkolla të reja, puna për cilat nisë së shpejti, dhe që do të japim fund njëre mirë historisë së turneve, historisë së klasave të mbipopulluara, historisë së fëmijëve që shkojnë në shkollë, dhe të prindërve që i çojnë ata duke shpenzuar gjithë kursimet e tyre, por që nuk arrin dot të kenë ato kushte që kanë si vlezrit dhe si motrat e tyre jashtë Shqipërisë. Kjo është ajo për cilën ne jemi këtu. Këto janë ato për cilat ne jemi të gjithë bashku dhe qëllimi ynë i përbashkët, i yni, i imi, i Erjonit, i Sajmirit, i Tinës, i Milvës dhe i gjithë me radhë. Dhe i gjithë ju që jeni këtu, është që të ndërtojmë Tiranën dhe Shqipërinë e gjeneratës tjetër. Shumë faleminderit.